Përshëndetje zonjë dhe zotërim, mirë se vini dhe në këtë dier në emisionin 60 minuta. Në fakt, ndryshe nga javët e kaluara, këtë herë do të flasim për një zyrë dhe një institucion kryesisht që ka pasur probleme më shumta për ne shqiptarët, kryesisht për problemet e pronësisë. Dhe për këtë, sot kam të ftuar në studio drejtorin, zëvendës drejtorin e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në qytetin e Pogradecit, zotin Julien Manallari, për cilin do të diskutojmë pak më shumë me këtë çështje. Faleminderit që jeni sot në studio. Faleminderit për ftesën dhe urime për emision. Faleminderit. Pak a shumë ju jeni i ri në këtë pozicion si zëvendës drejtor. Do doja një prezantim paraprak me publikun, kur e keni marrë detyrën dhe si ecën këtë detyrë gjatë kohës që ju jeni në këtë institucion. Atëherë që nga 15 qershori 2020-s unë jam emëruar zëvendës drejtor jashtë KE Pogradec. Kam qenë para një viti se të emërohesha në pozicionin e specialistit në Aluizmi, ose ish Aluizmi, drejtoria rajonale Korç, dhe sot mbuloj të dyja pak a shumë më së shumti sektorin legalizimi ose procedurat e legalizimit në drejtorinë vendore të AKS Pogradecit. Kjo vjen si rezultati punës të mirë të themi gjatë kohës e performancës sime, por gjithashtu edhe punës së përditshme që kemi punuar në qytet. Pak a shumë ky institucion tashmë është shkrirë, isha Luizmi, ku ju keni funksionuar për një kohë. Dhe tashmë është Agjencia Shtetërore e Kadastrës. Sa institucione janë bashkuar që erdhi ky produkt? Në bas të ligjit 111/2018, që ka hyrë në fuqi në 7 shkurt 2019, është krijuar Agjencia Shtetërore e Kadastrës, në cilët janë bashkuar institucioni Ipoteks ose ISZRP-s të dikushme, dhe Aluizmi dhe Kadastra. Janë bashkuar të treja institucione në një institucion të vetëm, në cilët japin, kanë dhënë deri tani frytet e këtij bashkëpunimi ose këtij bashkimi për shërbim ndaj qytetarëve ose për një shërbim më të avancuar dhe më të mirë ndaj qytetarëve, duke qenë bashkë, sepse është larguar pjesa e kishte Aluizmi, e ka Ipoteka, janë të gjitha bashkë një vend dhe normalisht qytetari merr një shërbim më të mirë. Por nuk duket pak më shumë si kaos në momentin kur janë të treja në një institucion? Tashmë, jo më të shpëndara. Jo, sepse nuk ka nevojë që të keni të jake qytetarët te Aluizmi, te Ipoteka, ose te Kadastra. Janë bashk, janë të dyja shërbime në një institucion, dhe normalisht qytetari merr informacion të përgjithshëm për të dyja rastet, dhe në rastet kur kjo lejë legalizimi duhet të regjistrohet, dhe është përsëri në të njëjtin vend që është Ipoteka, dhe kur ka një diçka për të marrë një, ndoshta dhe statuset që të merrnim dikur, Aluizmi ishte detyruar të merrte statusin juridik të pronës për të vazhduar pjesën e legalizimit. Sot nuk ka nevojë. Janë brenda institucionit, largohen këto shkresat midis një institucioni dhe sonit tjetëri, janë brenda një institucioni dhe vazhdojt procedura dhe bëhet mesh përshpejtuar. E kupte, pra, kurse në kohën për qytetarin paka shumë. Për paka shumë, unë duhet dhja, dhe më thonë, shërbime që ofrohen sot të AKS-ja. Sa shërbime janë në këtë zyrë për qytetarë? Si numër janë 67 lloje. Më kryesore paka shumë. Paka shumë, në ato që janë më të përshpejtuara që ne hasemi çdo ditë, paka shumë janë regjistrimi i kontratave të shitblerjes, regjistrimi i akteve të trashëgimisë, regjistrimi i anëve të PEV-ve, i lejes së legalizimit, lejeve të ndërtimit, informacione zyrtare pasurie, gjithashtu kopjet kartele më së shumti që janë në shërbim shumë i shpejt, sidomos me këto forma aktet ligjore që janë dalë ose me urdhër të drejtorit të përgjithshëm që është një mundësi për të dalë duke pjesën e tarifës për ta përshpejtuar procedurën, shtohet tarifa ose dyfishohet tarifa për këto disa shërbime që janë rreth, mos gaboj, 24 shërbime, të cilat mund të merren në brenda 24 orëve. Kemi normalisht tani së fundmi ose me ligjin që cilën u shtua dhe 6 muajt e tjerë që përfundonte është rivlerësimi i pasurive, në të cilën ne kemi pasur të themi edhe pse ka qenë një vit pandemie, kemi pasur një rezultat ose të paktën një mori punës ose një sasi të madhe të qytetarëve të cilët kanë erdhur dhe kanë rivlerësuar banesat e tyre. Nga ana tjetër, unë duhet të ftoj gjithë qytetarët që kanë pyetje të dërgojnë SMS në mesazhin e lançuar, më falni, në numrin e lançuar në ekran, të cilat mund të zhvillojmë edhe sot. Pak a shumë çështja e çmimeve, të shërbimeve, ka një tabelë paraprake të
pasqyruar për vlerën e shërbimeve të ndryshme që jepen nga kjo zyrë, duke ditur që Agjencia Shtetërore e Katastrës është institucion me vetë financim të brendshëm, nuk varet nga financimet e tjera. Që nga krijimi i ASHK-s, ose me pak më vonë mund të themi, në bashkëpunim me portalin i Albania, i cili është unik për Shqipërinë, të gjitha shërbimet që ne ofrojmë janë të updetuara në të, dhe së bashku me pjesën e llojit të shërbimit dhe me tarifën e shërbimit që sa të paguaj. Për çdo rast, aty bëhet llogaritja përveç rasteve të rivlerësimit, në të cilët qytetarët duhet zyra vendore t'i kaloj pjesën e tarifës se sa shkon rivlerësimi ose banesa, sepse bëhet një llogaritje, kurse për shërbimet e tjera janë të përllogaritura paraprakisht nëpërmjet e-Albanisë. Ju përmendët e-Albanian është pak a shumë një portal qeveritar i cili pak a shumë do të ishte atë burokracinë e dyndjes së njerëzve në sportele me konceptin parti. Si është marrëdhënia ndërmjet këtij portali dhe zyrës tuaj, për brenda sa kohësh vjen një kërkesë nga qytetarët dhe si procedohet kërkesa deri në zgjidhjen e plot të çështjes? Me krijimin e zyrave të Adisas në pranë bashkisë së Bogradecit, ne kemi një, si të themi, një pjesë lishmërie për pjesën e punës për të përditshme, ose një sukses, le të themi, për atë pjesën si të themi, përballjes me qytetarët. Me qytetarët në mënyrë të përditshme ose në pjesën e aplikimit që duhet të aplikonte specialisti. Sot kjo gjë nuk ekziston më në sportelet e paktën DVSHK Bogradec, sepse të gjithë qytetarët që kanë dëshirë të aplikojnë, do aplikojnë nëpërmjet e-Albania ose në disa në mënyra të tjera, si për shembull mund të aplikojë edhe nga telefoni i tij, mund të aplikojë nëpërmjet një noteri, por gjithashtu janë edhe zyrat pranë bashkisë, si sa po thash, tek Adisa, të cilët mund të aplikojnë për çfarë do të shërbimi që kërkojnë drejt drejtorisë sonë. Aty ne pak a shumë i kemi orientuar gjithë qytetarët që vijnë, duke i cëpari për të drejtuar tek Adisa, dhe ata shkojnë, aplikojnë, në momentin që në aplikimit shkojnë bëjnë pagesën për tarifën për kace, pasi bëhet pagesa, dorëzohet pranë drejtorisë sonë, vazhdon pasaj pjesa e procedurës së verifikimit të pagesës, verifikimit të aplikimit dhe procedurës të punës, që normalisht ka të përcaktuar datën e aplikimit, por gjithashtu dhe datën e përfundimit të procedurës së atij aplikimi ose sa të lloj shërbimi. E kuptoj, domethënë afatet ndryshojnë nga kohë në kohë, domethënë nga lënda në lëndë. Për çdo lloj shërbimi që ne ofrojmë është e përcaktuar pjesa e afatit. Ne mundohemi gjithmonë që të jemi brenda këtij afati, por ndoshta më njëherë dhe nuk është respektuar ose nuk kemi mundur dot që ta për çështje të ndryshme ose për problema dhe ikat të ndryshme. Jo, do ta lidh edhe me një çështje tjetër pak specifike. Nga çka kam dëgjuar nga zyra e regjistrimit ose tashmë ASHK-ja në Bogradec, ka dosje të cilat janë akumuluar prej vitesh në këtë institucion që nuk marrin zgjidhje. Pra janë tek zyra e çdo drejtori, duke qenë ndoshta edhe të pa fuqishëm apo të pa aftë për të zgjidhur një lëndë caktuar. Mund të thoni diçka në lidhje me situatën? Sa i përket pjesës së praktikave të përpambetura ose praktikave të cilat nuk kanë marrë akoma një zgjidhje ose praktikave të lëna nga ish specialistë të cilët nuk janë në pjesë ose punonjës të kësaj zyre, normalisht ne vazhdojmë përpjekjen tonë për të zgjidhur këto problematika, pra me sidomos me updetimin e ligjeve të reja ose vëkëmeve të reja që kanë dalë së fundmi, disa nga problematikat që kanë qenë të hershme do të marrë një zgjidhje. Sidomos për pjesën e sim AMTP-ve, por edhe legalizimeve dhe çdo shërbimi tjetër. Me ligjet, sepse ligjet dalin për njerëzit për të lehtësuar pjesën e procedurës. Tani kjo problematik në drejtorinë tonë ndoshta edhe njëherë për shkak pjesë mungesës personeli, në të cilët me qenë se jemi dhe bashkësotu, i bëj thire pavarësisht se kjo është era e tretë që ne kemi bërë një shpalli, ose ka bërë drejtoria përgjithshme shpalli për vendet lira pune, në cilën ne kemi mungesë për paktën 5 punojës. 5 punojës në cilat sfera? Në cilat, përveç faktit atyre që kemi kërkuar për pjesën e shtesë. Për çfarë sfera është? Juristi-inxhinier. Juristi dhe inxhinier. Ta shpreha e vjetër që juristët punojnë kamarier, por do të vërtet juristët është e vështirë të gjithë, sepse të gjithë juristët tani do të pyes pak se edhe ju jeni juristë, vetëm për çështje teknike. E shohim veten të papërgatitur apo nuk përballen dot me vendin punës? Ju e pyesin vetë qytetarët ose juristët e tjerë, unë nuk e di. Unë për veten time deri tani s'ka ardhur asnjë aplikim, ëh? Jo, aplikime ka pasur,
por disa nuk i kanë plotësuar kushtet, disa nuk kanë përfituar provimin, nuk ka pasur një numër të madh, le të themi, mund të themi që ose e kalonte ose nuk e kalonte pjesën e numrit për të cilën ne kishim nevojë. Domethënë, ishin më pak ose mund të ishin fiks, por disa i kanë plotësuar, disa ne kemi së fundi janë shtuar disa punonjës, por pra janë diplomuar në shkollë. Është e çuditshme që ndodh, por nuk kemi çfarë. E kuptoj. Janë të diplomuar se janë shkolluar, ndodh rëndomt. Pak a shumë mund doja të pyesem përsëri për çështjen e problematikave që ju haseni më së tepërti në institucionin tuaj. Domethënë, çfarë sot i shqetëson qytetarët po gradualisht më së shumti pranë ASHK-s? Në përgjithësi, domethënë, të themi ka një mori problematika, është normalisht, sepse çështet e pronës është çështja, mund të themi, më dinamike ose më ndikuese tek njerëzit, dhe ka pasur një problematikë me sipas asaj të paktën ai ligji famshëm 7051, në cilin e hapi këtë problematikë për gjithë qytetarët që nga viti i cilin funksionoi. Dalin e ligjit 22020, ky ligj. Cili është ky ligj? Çfarë? Ligji 2020 është për përfundimin e proceseve kalimtare të çështjeve të pronësisë në Republikën e Shqipërisë, në të cilën është një ligj kompleks dhe është shumë rregullator për pjesën e marrëdhënies së pronës private dhe publike. I jep qytetarit mundësinë për të regjistruar pronën e vet, për ta gëzuar atë pronë që e përdor, gjithashtu edhe për pjesën e AMTP-ve, të cilët kanë deri dje ishte ajo pjesa e avarisë ose pjesës të konfirmimit nga njësia administrative, sot gjitha në bazë të ligjit 2020, të gjitha AMTP-at që janë të dala para tapite e vjetra që janë para këtij ligji, quhen të vlefshme dhe nuk kanë nevojë për verifikimin nga njësia administrative. Pse kishte një procedurë që shkoni në para njësia administrative? Ishte detyrueshme në çdo rast kur paraqitesh një AMTP për të regjistrimin e një nga tokat që kishte përfituar nëpërmjet në 91-shin ose 92-shin. Ishte detyruar pjesa e relacionit nga ana e bashkisë për njësimin e kësaj AMTP dhe për verifikimin e kësaj AMTP ose kësaj toke të cilët kërkonte qytetari për ta përfituar. Sot nuk do ketë edhe shumë lehtësira të tjera në bazë të ligjit. Por thon, është e verifikueshme në sistem apo janë me regjistra të cilat janë mbledhur nga njësitë administrative dhe kanë ardhur aty? Çështje teknike pak a shumë. Regjistrat e pasurisë kanë qenë dhe janë aty. Regjistrat, por ka nevojë për shumë për një AMTP, një tokë ose një nga ato ngastrat të cilët kanë përfituar qytetarët, nuk është regjistruar në regjistra, nuk është hedhur në regjistra. Dhe kjo normalisht ka nevojë për regjistrime fillestare për ta vazhduar pjesën e procedurës. Në këto raste ishte kjo pjesë e problematikës që do vazhdohet. Tani do bëjmë verifikime nëpërmjet specialistëve tan për të vazhduar, por kemi një problem ndoshta edhe teknik për arsye sepse siç e thash, ky ligj i jep mundësinë çdo kujt ose të gjithë pronarëve të cilët kanë vite e vite që shkojnë sa këtej sa andej për të bërë pjesën e procesit të përfituar pronë ose kanë mund të kemi 20 vite që nuk po e zgjidhin dot problemin e pronës. Ky ligj në vetvete do e zgjidh në atë që do e zgjidh apo do japi një zgjidhje për të paktën do japi një zgjidhje që të cilë efekt. Efektet e para e kanë dhënë, por janë jemi në pritje të pjesës së akteve në ligjore për pjesën e regjistrimit të tokave dhe AMTP-së. Me dalin akte në ligjore se si do regjistrohen, si do paka shumë shpjegohet në ligj, por mënyra duhet të kërkohet një akt në ligjore në cilin të vazhdojnë specialistët ose të gjithë drejtoritë në gjithë Shqipërinë që të vazhdohet pjesa e procedurës. Detajet e ulësisë. Shtyrja e këtyre akteve në ligjore është për shkaqe teknike, le të themi, sepse siç e dim, u shtyë edhe afati i aplikimit në përbashki të gjithë qytetarëve të cilët nuk ishin plotësuar me tokë në shpërndarjen e AMTP-ve në atë kohë, por gjithashtu edhe ata që s'ishin pajisur fare me AMTP. Do të thënë, kjo pjesë u ezaurua deri në datën 7 nëntor. Tani nga data 7 nëntor, bashkia, njësia administrative i ka të sjellë në drejtorinë mendore të ASHK-s për Gradec. Ne të vazhdojmë pasaj pjesën e procedurës të verifikimit në bashkëpunim me institucionet tjera për të pajisur me AMTP qytetar ose sipas saktimit të ligjit. Do të thonë, ju po thoni që ka ende qytetarë që posedojnë de facto një pronë, por de jure nuk e posedojnë. Patjetër që ka. Në kryesisht në cilat zona? Kanë aplikuar, kemi në disa zona, për shembull, po Gradeci ka dhe disa zona që nuk kanë as regjistrim fillestar. Si për shembull është pjesa e Blacës, që me anë të vendimit të Këshillit Bashkiak dhe me dëshirën e mirë të Bashkisë për Gradecit, është po përfundon pjesë regjistrimi fillestar. Si ishte fare në art, më sa më ishte fare në art. Por vendi fantazëm që është. Po, dhe në disa fshatra të tjerë
që ka probleme të tilla, që një pjesë e fshatit është thellur në art, një pjesë nuk është thellur në art. Kjo pengon normalisht zyrën e regjistrimit të pasurive, por edhe sektorin e legalizimeve për të vazhduar pjesën e procedurës. Tani të vazhdojmë hap pas hapi, por në pjesën e kërkimit regjistrimit fillestare, ashtu siç e bëri bashkia për pjesën e fshatit Blac, nëse keni ndjekur dhe faqen e kadastrës në Facebook ose në rrjetet sociale, është duke u bërë regjistrim fillestar në disa fshatra. Kjo është për pjesën që do të ketë gjithashtu po i vjen do vi dhe në Pogradec. Domethënë për të bërë përgjithësim përmirësimi i artave për një fshat ose për gjitha fshatrat me radhë. Plotësojnë copëzat për të. Plotësojnë specialistët atje, do marrin gjitha tokat me radhë duke i verifikuar me anë të kryeplakut, banorëve dhe të gjithë. Të bëhet pjesa e regjistrimit, do bëhet një tip produkt nga gjithë kjo punë që do punojnë, do bëhet nga specialistët, do afishohet normalisht që janë afishuar gjitha. Nëse i keni. Kjo situatë është ecio oficio, do më thënë, është situatë që nisë vetë nga institucioni, apo duhet të nisi detyrimisht qytetari një kërkesë për ta bërë këtë pjesë? Kjo do nisi nga institucion. Normalisht, sepse institucioni është të shikojë edhe pjesën e kapacitetëve të veta se sa ka mundësi dhe se ku do filloj dhe si do vdoj. Ku do ketë problematika më të mëdha, do të filloj. Por, për momentin, ne jemi në pritje të dalis të akte në ligjore, me dalë akte në ligjore, do vazhdojmë pjesën e procedurave për gjitha tokat në Bashkinë e Pogradecit. Paka shumë, do një pyetje teknike, për personat të cilët kanë marrë prona në dy vendbanime të ndryshme, si do procedurat? Ka shumë ligji aty e shpjegon shumë qartë që ligji i parë. Edhe në ligjin e parshëm ishte që çdo kush i cili nuk sepse ne në çdo praktikë, në çdo amë të paqet në sjellje një qytetar, gjëja e parë që ne kërkojmë është certifikata e një gushti ndërtesëshit, sepse ata që kishin vendbanimin në gushtin e tyre, në atë fshat saktuar, në atë fshat kanë marrë pjesën e tokës. Normalisht kjo është e zgjidhur pak a shumë me këtë pjesë, por ka pasur dhe disa problematika, kemi asur me këto probleme, po besoj se ligji do ta zgjidhë edhe këtë problematikë. E kuptoj, pak a shumë ka pasur një rifreskim ligjor, jo vetëm në pjesën e çështjes pronësisë, regjistrimit pasurive, por edhe çështjen tek pjesa e aluizmit, regjistrimit të objekteve apo leve ndërtimi. M'falni, mirë thash të pjesës në regjistrimit të objekteve pa leje. Por këtu do ndjekim vetëm pas publicitetit, do na jepni një seri të detajshëm në lidhje me këtë situatë. Publicitet. Djola Dosti, nutricioniste dhe themeluese e mësimeve të djolës. Vitaminat janë si parat, nuk ja dini vlerën, derisa i humbisni. Prandaj jam këtu për të folur për vitaminën C. Fatkeqësia e trupit tonë është që ai nuk mund të prodhojë vitaminën C, që do të thotë se ne duhet ta marrim me ushqim. Produkti Active Plus Vitamin C me shi e limoni përmban një optidoz ideale të kësaj vitamine me 1000 mg. Për fëmijët, doza ditore e saj varion nga mosha dhe gjendja shëndetësore. Mbron nga ftohja dhe gripi, ndihmon në përthithjen e hekurit. Për të mirën tënde, Active Plus Vitamin C. Në këtë gjungull, lulët e bukura janë me therë. Do marrë qiftë të nore, do dalë për qa, jaman shuko, jaman, jaman. Grejzat nuk pysim fort kur marrë në herë. Gjarpnat janë mjeshtër të manipulimit. Derisa nuk dalin, shqipunjat në gjallë. E drenusha nuk njëhet kur me gjallë, si kur e shëhluanin. Kamshuri, fshin, qka ti deli për para. Graveqarët dalin nga strofëli, e ti varët për shka ki dalë. Veç mos hara, në këtë gjungë, është veç një rehu. Go Eger, go home. Go Plus, pije energjike. Mi që e kërë rikëtu e në përse një studio për të vazhduar diskutimin në lidhje me Agjensin Kadastrale Shtetërore,
në qytetin e Pogradecit, të ftuar kam zvend drejtorin e kësaj agjencie. Siç e lam diskutimin në mes për sa i përket pjesës së legalizimeve, do të vazhdojmë tani. Julien, pak a shumë keni pasur pjesën e legalizimeve me ligje të reja të rifreskuara. Si është kjo situatë e ligjit paktën dhe si po implementohet pranë kësaj zyre? Duhet vazhduar pastaj më me detaje. Sa i përket legalizimit, unë doja që të bëhet thjesht një pak a shumë numrin e aplikimeve ose një informacion të detajuar mbi çfarë kemi punuar ose çfarë kemi bërë deri tani për pjesën e legalizimit. Në total, pak a shumë aplikime për qytetin e Pogradecit kanë qenë 4629. Nga këto, normalisht ka dhe duplikate, në cilat kanë aplikuar dhe në 2005 dhe në 2015, ose që kanë qenë përpara që aplikoheshin dhe në bashki, dhe normalisht kanë aplikuar në duplikate. Por rreth të paktën 3000-3500 janë aplikime të online, ose të paktën që janë në proces. Nga këto, janë emetuar 1676 leje në këtë moment. Të paktën 380 janë emetuar nga drejtoria vendore Pogradecit, në cilën të paktën 3 muajt e fundit janë bërë 170. Sepse dhe dje kemi qenë në bashkëpunim me Korçën, domethënë leja që kanë bërë në Korç, domethënë bashkohen në totalin e 1600 dhe ne kemi vazhduar dhe vazhdojmë çdo ditë për pjesën e legalizimit. Për ta sjelluar. Për ta vazhduar. Nuk keni lidhje më me Korçën tashmë? Jo. Jeni me formimin e AŠK-s ose drejtorisë vendore të AŠK-s për Pogradec. Nuk do duhet më qytetarët. Nuk kanë detyrimin të shkojnë në Korçë dhe të vazhdojnë me pjesën e procedurës. Korça është më vete, ne jemi më vete. Pogradeci t'i është dhenë kjo mundësi për të qenë drejtori. Përsa i përket pjesës lehtësimit të ligjeve, është një mori ligje që kanë dalë të paktën 3 të fundit, ose 2 të fundit që janë më specifik, është ligji 827 për ndërtimet e objekteve pa titull dhe oborën në përdorim, po gjithashtu dhe VKM-ja 1040, cila jep, ose lehtëson pjesën e procedurave të legalizimit në shumë aspekt ose në shumë kushte të cilat deri dje nuk ishte e mundur për të legalizuar. E kuptoj. Procedurat për legalizim, si fillojnë? Çfarë duhet bëj një qytetar që ka shtëpinë e palegalizuar? Në momentin që një qytetar ka shtëpinë e palegalizuar, së pari duhet paraqitet pranë AŠK-s për të dërguar dokumentacionin ose mund të aplikojë edhe online nëpërmjet faqes zyrtare të AŠK-s, Drejtoria Qendrore ose Kadastrit Shqiptar. Të plotësoj formularet ose dokumentacionin për katës për atë pronë, duke filluar me katër fotografi, një certifikat familjare, një fotokopje të kartës identitetit dhe çdo dokument pronësie që ka mbi atë pronë. Nëse nuk ka, duhet plotësoj edhe dy formularë, të cilët është arsyeja e vetë deklarimit, pas arsyeja pse nuk është vetë deklaruar deri në këtë moment, gjithashtu edhe formulari i aplikimit, të cilët dhe vetë deklaron qytetari për pjesën e ndërtimit pa lejë. Pas paraqitjes së dokumentacionit online ose fizikisht, është drejtoria vendore në cilën mbledh aplikimet e brenda muaj dhe verifikon pjesën e ndërtimit, nëpërmjet fotografisë, nëpërmjet artës digjitale dhe pastaj është ajo që vazhdon pjesën që dërgon të skanuar të gjithë praktikën në drejtorinë qendrore të AŠK-s. Ata specialistët atje bëjnë verifikimin dhe bëjnë hedhjen në sistem. Pas hedhjes së sistemit, normalisht e me një numër protokolli edhe një numër unik. Nga ky moment, qytetari quhet vetë deklarus i regjistruar pranë drejtorisë tonë për legalizim. Në momentin që ky person rezulton i regjistruar, cila është procedura vijuese? Besoj se ka një zbritje të re nga zyra. Së pari, ne kemi punuar të paktën, sa kohë kam qenë unë të pakën, kemi punuar ose edhe më përpara në dijenin time, sepse normalisht vetëm një vit kam shkëputje, kemi punuar me zona kadastrale. Kemi përfunduar të paktën në masën 80% buçimasin, në cilën këy 20% që janë ato familje që cilat nuk jetojnë në Shqipëri, janë ato familje të cilat nuk kanë qenë në momentin e shkuarjes së terrenit ose për të vajtur për bërë vetë ndëtimin në terren të specialistëve tanë, por gjithashtu dhe ato banesa ose ndërtime, të cilët kanë pasur problematika të ndryshme, të cilat nuk janë legalizuar. Pra ju po thoni kemi përfunduar institucionin që ta sqaroja këtë pjesën edhe për qytetarët. Duhet të pyesë paralelisht dhe vazhdoni te logjikën, por
Pra, ju niseni dhe vet pa trokitur dikush tek institucioni juaj për çështjen e. Në rastet konkrete kemi shkuar vet në çdo banesë. Kemi marrë zonën, kemi bërë identifikimin së pari të gjitha banesave ose të gjitha banesave që janë ose jetojnë njerëz të paktën. Dhe pastaj kemi filluar me radhë të gjitha dosjet për të verifikuar dhe për të matur dhe për të vazhduar pjesën e procedurës legalizimi. Gjithashtu kemi përfunduar me çështën e lasit të Buçimasit, kemi përfunduar Çravën, si në administrative Çravën, në cilën kemi hetuar dhe 7 lehet e fundit të paktën nga ato që janë të bashme ose që lejon te ligji në atë kohë. Gjithë personat e tjerë që janë vetë deklaruar në nisin administrative Çravën, ju është dërguar shkresë për sjellësve. Për shkaqet e mos legalizimit ose për presin e pritjes e procedurave për lehtësim. Me ligjin e ri që, sa po jo shpegova për pak më përpara, lehtësohen disa procedura ose disa kushte, cilat dherë dje nuk ishin të mundura për të legalizuar të nërtime, ne do të rikthehemi për sëri dhe pjesës e Çravës dhe të Buçimasit për të përfunduar ato legalizime cilat ne nuk i kemi përfunduar dot më përpara. Gjithashtu, për këtë momentin, në këtë paktën 2 muajt e fundit, jemi përqëndruar në qytet. Në zonë kadastrale 85-82 ose quhet ndryshe lagja 4, 5 dhe 3. Këto lagje, nështë nështë janë lagje përka shumë nga lagjet e vjetra, por me ndërtime, goxha ndërtime të reja. Në cilat kemi filluar që nga yrja e qytetit dhe të vazhdojmë deri në përfundim. Ju lutem shikuesve të dërgojnë mesazhe, jo të telefonojmë pasi emisioni parashëh vetëm mesazhet që vijnë. M'fal. S'ka gjë. Do të thënë kjo është ajo pjesa që ne punojmë në zonën katastrale dhe e marrim punën me radhë, duke filluar që nga shtëpia e parë dhe deri te shtëpia e fundit. Për gjithë ato të cilat janë në shtëpi dhe i plotësojnë kushtet e legalizimit, do emetojmë lejet për gjithë të zonë. Pas përfundimit të zonës 85-82 ose të tyre tre lagjeve, do vazhdojmë me zonën 85-81 ose lagje 1 dhe 2. Për të përfunduar, të paktën në nivele të kënaqshme, sepse nuk mund të themi dot që mund të përfundohen 100% për momentin, sepse normalisht ka, siç e thash edhe më parë, problematikat e tyre. Por duke i përpunuar çdo dosje me seriozitet për të marrë lejen e legalizimit dhe por që të sjarojmë edhe diçka me qënë se jemi me ligjin e ri. Lejë legalizimi më nuk do ketë si që kanë qenë më përpara. Qytetarët qytetarë do marrë një vendim të dalë nga zyra jonë, në të cilën pas marrjes vendimit do kënë të drejtën për të aplikuar për certifikat pronësie, për të bërë regjistrimin e këtë vendimi. Kjo është një procedurë e thjeshtuar, mund të themi, sepse ajo leja kishte ato afatet e saj për të verifikuar për të kaluar në disa halka, dhe kjo është një lehtësim tjetër që i vjen qytetarëve. E kuptoj, duke qenë se procedura e legalizimit ka dhe një kosto, sa varion kostoja për një person i cili do të legalizojë banesën e tij? Leja legalizimit për të paktën në detyrim vendore, në sektorin e legalizimit nuk ka asnjë kosto përveç faktit të tarifës së shërbimit për ndërtime që janë në funksion social-ekonomik. Dhe për ndërtime të cilat kërkojnë një akt ekspertimi ose kërkojnë dokumentacion shtesë për ndërtesat që janë me leje që kanë shtesa ose janë në shkeljet e lejes ndërtimit. Ose të paktën ato ndërtime të cilat kanë ndryshuar destinacionin. Për këto ka pagesa të cilat normalisht qytetarët do të paguajë kurse për shërbimin e lejeve për banesa në sektorin e legalizimeve dhe nuk kanë asnjë pagesë. Do të thënë legalizimi është falas, që nga shërbimi i terrenit dhe deri në përfundimin e marrjes së lejes së legalizimit. Do të thënë kjo është ajo pjesa e legalizimeve falas, në cilën qytetari nuk ka asnjë pagesë për të paguar. Un po kthem pak prap tek zona se si procedohet për çështjen e legalizimit, por në rastet kur kemi objektet që i kalon radha për të legalizuar për mungesë dokumentacionesh apo mungesa sakura specifike. Në rastet, këto raste i kemi po thoj se çdo ditë, shumë qytetarë pas përfundimit të Buçimasit dhe Çravës janë rikthyer dhe janë kthyer nga emigrimi ose janë kthyer nga diku ku kanë qenë, nuk e di. Kanë erdhur dhe kanë kërkuar për pjesën e matjes ose identitetit të terenit të banesave të tyre për shkaqe se nuk kanë qenë në atë moment kur kanë erdhur tereni tek ata. Në këtë rast ne jemi munduar që të bëjmë një numër të konsiderueshëm, të paktën sa që kemi edhe normën ditore të specialistëve për të punuar dhe pastaj jemi munduar të gjejmë një ditë caktuar
që t'i qojmë, dhe bëjmë e vedentimin që dhe ne, dhe ata qytetarë të ndjenë mirë me pjesën e punës tyre, me shenë se sot mundën t'jenë në përshpite e ty. Por gjithmonë kemi bërë duke marrë një listë, një numër të saktuar dhe kemi shkuar, sepse në njërë tjetër nuk kemi, sepse në që se shpërndajet tereni ose puna jonë nga një njësi, në një njësi tjetër, nga një lagjë ose nga një zonë, i bje që të ngelemi dhe të mos vazhdojnë. E kuptaj, paka shumë mundu të pyesin atë çfarë shërbimi nuk e jep zyra juaj për çështjen e legalizimeve. Pra, në një mati, në një topografike që detyrohet vetë qytetari ta bëjnë në mënyrë private. Përveç aktit të ekspertimit që duhet me ndërtimin të katër katë ose për shtesa në ndërtime me lejë, në cilë duhet asjet vetë qytetari, janë edhe normalisht deklarata notariale në cilat ne s'kemi se si t'i bëjmë. Okay. Por shërbimet të tjera ne nuk të gjitha të tjera i kemi i bëjmë ne. Kemi edhe këtu po e jep drejtoria vendore ose drejtoria e përgjithshme, e jep vërtetimet që janë në procesin e legalizimit. Deri dije jep të drejtoria ose sektori aluizmit ose përgjithësit e aluizmit. Sot ne nuk i japim më, to aplikohet online nëpërmjet Albania dhe jepen nga drejtoria e përgjithshme për shtëri online për qytetarët në vull elektronike. Nëse flasim për një shifër të afërt, sa përqind të objekteve në rrethin e Pogradecit kanë përfunduar procedurën legalizimi dhe sa pritet që ta përfundojnë në vazhdim. Të paktën me një statistikë të përafër sepse në fikse nuk mund të flasim. Paka shumë në mënyrë të përafër themi mendojmë që të paktën në masën mbi 60% kanë përfunduar procedura e legalizimit. Pavarësisht se kemi zona të cilat nuk kemi pasur mundësi për të ndërhyrë ose për të shkuar për të vazhduar pjesën e punës. Siç janë rastet e zonës së Mokrës, Proptisht, Trebinj dhe Velçan. Në ato zona ne kemi bërë një vendim teren në kohët më parshme, por do të fillojmë, besoj, me të përfunduar pjesën e qytetit, do fillojmë një nga njësit administrative të Mokrës, si që quajmë edhe ne, dhe normalisht dhe Udhënishtin. Do të fillojmë paralelisht për arsyen e të paktën për pjesën e zonës së Mokrës janë vetë deklarime jo në numër shumë të madh, ato që dhe normalisht kemi pse t'i lejmë kaq vonë, por gjithashtu të vazhdojmë në paralelisht me Udhënishtin, cilët ka pasur disa problematika të këtyre, siç e tham, të kushteve të legalizimit në kohët më parshme. Kuptoj, nga ana tjetër unë duhet të pyesnia cilat objekte nuk legalizohen, asesi që nuk e lejon ligji, ose objekte të ndërtuara ku nuk legalizohen në sakt? Objektet e ndërtuara normalisht në ndërtesa publike, në rrerë, në afër, në distancë të vogën nga liçenet, nga lumenjt, janë kushtet cilat nuk në lejojnë për të vazhduar pjesën e legalizimit, ose ndërtimet cilat ndodhen afër një kanali, ose një sistemi kullimi, në cilin është në distancë, ose ka prekur kanalin të themi, ose është mbi kanal, nuk bëhet fjallë të legalizohet, ose dhe fundit fare që të cilën nuk e legalizimi, është qështja e telave të tensionit, ose tensioni lartë, si që e shuajmë ndryshë. Nëse ndërtesat janë nën tela tensionit, ose në një afërsi nën 7 metro, nga tela të tensionit lartë, nuk legalizohet. Kjo bëhet për sigurinë e... sigurinë e qytetarëve normalisht për të vazhduar dhe pjesën e procesit. Po në rastin kur ne jemi dhe vend liçenor, sa metra nga via liçenore do të lejohet ndërtimi i objekteve stabile, domethënë objekteve të ndryshme, pa luajtur. Me ligjin e parshëm ka qenë 100 metër larg nga distanca e liçenit, ose të paktën 50 deri në 100 metër nga liçeni, duke marrë parasysh sistemin e ndërtimeve që ka Pogradeci, kjo distancë ishte goxha e madhe dhe normalisht shumë ndërtime nuk janë legalizuar për shkak të pjesës së distancës. Ne, siç e dimë dhe jemi konsient që plani rregullues do jetë ai që do ta rregulloj këtë pjesë për këtë problematikë për qytetarët që kanë ndërtime afër ose në distancë nga liçeni. Bëhet fjalë normalisht për zonën e Udhënishtit, më së shumti dhe zonën e Tushemishtit. Këto dy zona janë pak a shumë që kanë vërtet problematika për këto distanca dhe... Por lini që i ka bënë sot në... Ose dhe lini, okej, okay. E harova lini, po falë. Këtë, kurse me artim që është miratuar dhe është me në djenin tonë është duke marë firmat për kaset dhe ministrive për kaset, po që të ashtu dhe të kryeministris, me të përfunduar dhe ty në fuqi plani rregullues, ai do të rregulloj pjesën e pozicioneve ose numrit të ose lejimit të ndërtimeve në ato zona të caktuara sipas asaj që është parashikuar në planin rregullues.
Me planin rregullues ju jepet mundësia dhe qytetarëve pasaj më pas që të vazhdojnë të marrin legalizimin e tyre. Ka kualifikim të objekteve, domethënë që legalizohen, por ka dhe skualifikim. Ka një numër të objekteve të cilat janë skualifikuar nga kjo zyrë për mos përmbushjen e kritereve që ju përmendët pak a shumë, edhe nëse ka në vazhdim pritet që të ketë të tilla. Ne jemi munduar në gjithë të kohës, të pak të në ato sa kohë kam qenë unë, jemi munduar që të mos vazhdojmë direkt me pjesën e skualifikimeve të objekteve, sepse jemi në DNI që çdo kush ka investuar për atë ndërtim, por në raste flagrante, normalisht kemi bërë dhe pjesën e skualifikimit të objekteve të legalizimit. Në Pogradec, për moment, të pak të një janë mbi 5 ndërtime që janë skualifikuar nga legalizimit. Prite të ndroma për atë. 3 janë në proces, 2 janë prishur në kontë të më parshme. Më thënë, nuk është dojnë numër i madhë për skualifikimesh, por i munduar që t'jemi sa më nuk po themi të mëshishëm, po të paktën të japim mundësi, ndoshta në kohë të mëvonshme mund të lehtësohet diçka dhe plani rregullues është një nga ato arsye që ne nuk mundemi dot të shpejtojmë pjesën e skualifikimeve, sepse plani rregullues mund të parashikojë natë në pozicion ose natë që të lejohet ndërtimi dhe ne nuk kemi me atë që të prishim ose të skualifikojmë legalizime, sepse legalizimet qëllimin në vetvete kanë që të pajisin qytetarën me dokumentacion pronësie, nuk është thelb në vetvete që të prish ndërtimet, por të jap mundësi qytetarit pra të pasuri që ka të bëhet legale. Nga ana tjetër, pak a shumë te kjo pjesa e legales ose jo legales, keni një plan masash që e ndaloni, për shumë, një plan urbanistik në Pogradec, ka që e ndalon ndërtimin në zonat caktuara përveç këtyre që përmendëm? Në ajsa kemi studiuar paktën, sepse nuk ka hyrë në kuma në fuqi i plani rrugullus. Nuk ka hyrë. Pritet të botohet shumë shpejt ose së shpejti, në ajsa ka të përcaktuar në çdo zonë të caktuar se sa të lejohet, sa të jetë numri kateve, sa të jetë distanca dhe të gjitha me radhë. Plani rrugullus është ai që do ta rregulloj pjesën e këtyre ndërtimeve ose këtyre kushteve të ndërtimeve. Më vjen një pyetje spontane pak a shumë. Për një person që dëshiron të ngrej një objekt, pa. Si fillimi, cilat janë procedurat e kjo? Procedurat e ne nuk për plotësimin e dokumentacionit, të cilët duhet të çojë bashkisë sa duhet të aplikojë nëpërmjet TLB-në për leje ndërtimi, ne jemi thjesht plotësues ose të paktën dokumentacionin e pronësit, cilën nëse duhet të rifreskuar ose duhet të rifreskuar për të aplikuar në bashki, por nuk jemi ne ata në të cilët ne njihemi me pjesën e lejeve ndërtimit, sepse dërgohen nëpërmjet platformës e-leje në përsërinë e Albania ose dhe vazhdohet me këtyre procedurave, njihemi me çdo leje ndërtimi që cilët bashkia është në hartim ose është e ka dhënë ose është duke dhënë, japim edhe pjesën e komentit tonë si institucion, por nuk kemi ne institucionin në cilët japim leje, ose vazhdojmë me pjesën e procedurave për të marrë dokumentacionin për leje. Ju thjesht e bëni legal një objekt. Ju thjesht e japim dokumentacionin. Por ju pak a shumë përmendët indirekt pjesën e shtesave apo ndryshimeve të objektit. Në këto raste si procedohet, duke ditur që kanë edhe një tarifë shtesë? Shtesat në objektet me leje normalisht i lejohen të legalizohen duke plotësuar kushtet që ka dhënë që jep ligji, duke përfshirë këtu trotuaret, rrugët dhe të gjitha me radhë. Por me ligjin e ri 10-20 ose vendimin e Këshillit të Ministrave 10-25 nëntor 2020, jep një lehtësi dhe këtyre ndërtimeve, të cilat nëse kanë një distancë të vogël, si që thamë për para, nga rrugët nacionale, ose të kategoritë e rrugëve të cenë, që të shëndruhe ndryshe, për shumë rrugët nacionale, po Gradec, Korç, ose Unaza e qytetit dhe tjerë, deri dje kanë qenë me një distancë të paktën me 10 metra, që në cilën ne duhet të respektojnë në nërë maksimale. Sot, kjo distancë është hequr, dhe i vëdhe është dhe në mundësi qytetarëve që të legalizojnë dhe të marrë një dokument pronësie për këto ndërtesa dhe për këto shtesa që janë në këto rrugë. Më duhet kaloj pak në disa pyetjet qytetarëve. Po, më bërma, ju lutem pyetjen pak drejtorin, a kam aplikuar në vitin 2005 për legalizimin e shtëpisë dhe akoma nuk kam dalë. I kam bërë të gjitha pagesat, jam tek lagja 1 e qytetit. Besoj se kësaj pyetje ju përgjigjem pak më parë, me të përfunduar lagja 3, 4 dhe 5, në të zonat 85, 82 ose në katastrale, të vazhdojmë në 85-81 që përfshije lagja 1 dhe lagja 2. Dikur më përpara, para disa vitesh, është filluar që nga lagja 1 dhe 2,
Tani, për efekt që mos kemi, kemi këtë filluar që nga lagja 5, 4 dhe 3. Jute, një tjetër pyetje është përsërim e radhën, kur do filloj legalizimet në zonën e Mokrës? E thash pak më përpara që me të përfunduar pjesa e qytetit, normalisht do vazhdojmë paralelisht Udhënisht dhe pjesën e Mokrës. Përshëndetje, po për në zonën e Mëmërlishtit, kur do fillon janë kryesisht nga zonat e ndryshme? Zona se... Udhënishtit përfshin dhe Mëmërlishtin, normalisht që është e njëjta. Kam aplikuar që në vitin 2012 dhe akoma nuk më është bërë legalizimi, thotë një qytetar. Po. Vetëm kaq më thotë. Duhet të jetë një nga kushtet që cilat nuk është realizuar legalizimit, ose nuk është në zonën që ne jemi duke punuar, ose ka një problematik për pjesën e kushteve legalizimit, të cilat nuk plotësohen nga qytetar, ose nuk plotësohen. Një lidhje, një pyetje në lidhje me një objekt në komunën e Udhënishtit. Para 4 vjetësh kemi aplikuar tek Aloizmi për legalizim, por nuk mund të marrim përgjigje ato. Ne kemi qenë gjithmonë të hapur me qytetar për pjesën të paktën në Sportel, por edhe në përfundimit faqes Facebook-ut në ASHK Bogradec për çdo problematik të këtij tipi, por pak a shumë përgjigja është e njëjtë dhe për zonjën ose zotrin që ka pyetur, që me të filluar pjesa e zonës Udhënisht ose njësi administrative Udhënisht do marrin një zgjidhje ose një përgjigje për të çdo ndërtim ose për çka kanë aplikuar gjithë qytetarët. E kuptoj. Një pyetje tjetër është për sa i përket lagjës numër 5. Përshëndetje, jam një banues i lagjës 5 tek Proica Prazit. Kam 7 vjet që kam aplikuar për legalizimin e shtëpisë, kanë ardhur e kanë matur disa herë dhe janë bërë gjitha pagesat. Gjatë kohës kur bashkia ka qenë e Partisë Demokratike, na kanë hequr nga lista e aplikimeve të legalizimit. Me respekt, Nevion Basha. Kjo është me emër. Kjo është, nuk besoj që është e vërtetë për të hequr nga lista e legalizimit, sepse lista e legalizimit nuk kontrollohet nga drejtoria vendore e ASHK-s, por është një listë online e publikuar që çdo kush nëse dy në faqen e saj shikon dhe është në formulari ose vetë deklarimet quhet ndryshe, dhe ajo është unike dhe nuk mund ta ndryjë as drejtori, as kush në paktën drejtori vendore për Gradecit, por dhe në qendër. Sepse aplikimet që ne që u shpjegova për pjesën se si bëhen aplikimet, në momentin që marrin një numër unik, nuk mund të tjetërsohen dhe nuk mund të ndryshohen. Domethënë, ai numër unik është ai numër i cili qytetari e ka për gjithmonë ose deri në përfundimin e pjesës së legalizimit. Gjithsesi, nuk besoj se është e vërtetë që nëse gjithsesi qytetari është i lutur të paraqitet nesër ose kur të dëshirojë pranë drejtorisë vendore të ASHK-s dhe të verifikojmë rastin. Unë mund ta verifikoj edhe tani në moment po duash, por okay. Prefikoje televizive. Do të thonë, çështja e emrit në lista është një palëvizshme e pandryshueshme sipas jush. Absolutisht. Nuk vendoset nga ju. Në asnjë moment. Kur do dalin listat e mërore të pronarëve të trojeve dhe shtëpive në fshatin Trebinj, më thot një qytetar tjetër. Po, kjo është një problematikë që ne kemi shpeshherë. Lista e trojeve mungon në disa fshatra, jo vetëm në Trebinj. Nuk mund të them saktësisht se cilat fshatra janë, por ne kemi. Dhe kjo është një rregullimi i kësaj ose ndryshim, zgjidhja e kësaj problematike do të bëhet me pjesën e regjistrimit ose përmirësim përditësim të zonave katastrale ose të tokave dhe të ndërtesave në fshatra të ndryshme. Me të filluar pjesën e procedurave, do vazhdojmë edhe me daljen e akteve ligjore, normalisht do marrë dhe një zgjidhje edhe qytetari. Domethënë, është edhe një tjetër pyetje nga një qytetar tjetër, po kur vija e tensionit kalon 10 metra larg shtëpisë, kemi një kusht të pranimit të legalizimit. Ju e thatë paka shumë, por... Ne thashë paka shumë, por normalisht në këto raste ne gjithmonë jemi të paktën edhe në praktikën tonë të përditshme, i drejtohemi me shkresë operatorit të sistemit të transmetimit, në cilin ata na japin aprovimin për pjesën e kësaj për distance, ose sepse ata janë ata që e matin distancën 10 metra, nuk jemi ne. Ata janë specialistët për katës që matin pjesën e distancës së teletensionit me ndërtesën. Do të thënë ata janë kompetent për këtë lëgjë dhe ne marrim miratimin e tyre për vazhdimin e procedurës. Po, ju lutem ka ndërtuar një shtëpi në Bucimas në vitin 2011, por nuk e ka mbyllur me hipotekë. Mund të legalizohet? Nëse është ndërtim, në varet nga problematika të cilën ka, që se kësë po e mbyllur do të me për hipotekë. Me në parë që nga fillimi që është një objekt me lejë ndërtimi dhe nuk regjistrohet dot, është një objekt para në vitin 91 në cilët duhet të bëjë një aplikim ndryshe, do të thënë duhet parë pjesë problematikës se çfarë problematike ka qytetari, që cilën nuk e regjistron dot ndërtesën, dhe pastaj t'i japim një mundësi zgjidhje ose një propozim se si mund të zgjidhet. E kuptoj, por do doja të pyesja në rast se ka një
paqartësi në pjesën e trualit dhe objektit, pra objekti është ndërtuar në një trual i cili mund të jetë shtet apo në një pronari tjetër. Si për pjesën e legalizimit po flasim. Po, për pjesën e legalizimeve. Po, i ka që në bazë në këtim dhe me ligjin e vjetër, po dhe me ligjin e ri, në 84-82, përcaktoj është shumë qartë pjesa e legalizimit. Vetë deklarusi, në momentin që vetë deklaron për pronësin në cilët ka ndërtuar, nuk e di se që pronësia e kujt është, ose dhe mund ta di, por në çdo rast, ai që vetë deklaron, ka të drejtën që atë pronë, atë ndërtim, atë tokë që ka, që kanë zënë ose mund ta quajmë ose që ka ndërtuar mbi tokën e tjetrit, ka të drejtën, lindë të drejta për ta blerë. Për ta blerë. Sepse legalizimi i jep mundësinë atij ndërtesa, i jep mundësinë atij që pronari i këtij trualli, që ka zënë këtë ndërtesë, të dëmshpërblehet për atë tokë që është dhënë. Dhe këtu është ajo diçka që është më në të mirë të qytetarëve, pronari i trualli që është që nuk ka ndërtesën, paguhet ose dëmshpërblehet me çmim tregu, kurse pronari që ka ndërtesën paguan me çmim referencë. Do të thënë çmimi më i vogël paguhet nga ndërtuesi për pjesën e saj, dhe që në shteti i jep pronarit faktik ose pronarit ligjor një pagesë me çmim tregu me çmim më të lartë. Për që të mos ketë ajo pjesa e konflikteve pronësisë që kanë qenë normalisht një gangrenë e madhe për shqiptarët në përgjithësi, ky ligj e zgjidh këtë problematik, kushdo merr atë që i takon sipas ligjeve në fuqi. Pra, ja është e njëjta pyetje pra ka shumë nga një qytetar, por për respekt po bëj, përshëndetje për këtë emision, jam qytetar nga Pogradeci, kam blerë ndërtesë, por trualli figuron në shtet, unë dua ta blej edhe trualin. Do ta blej. Ka blerë ndërtesë. Po, e ka bërë ndërtesën, ka blerë ndërtesën, por do të blej edhe trualin në rastin konkret. Në bazë të VKM-s 827, është çdo kush i cili ka blerë një ndërtesë, nëse nuk është në legalizim ose edhe pa legalizim, sepse ka disa ndërtesa ose pak të një numër të konsiderueshëm ndërtesa të cilat janë marrë vetëm si ndërtesë, por nuk kanë marrë dot trualin. Me anë të aplikimeve dhe shërbimit katastrale, i lindte drejta për ta përfituar për ta blerë atë trual në cilin ne ka posedon në shpronarin ndërtesës. Ka të drejtën që për ta blerë. Pak a shumë mund do të kaloj edhe tek bashkëpunimet me institucionet e tjera. Me kë bashkëpunon ASHK-ja? ASHK-ja bashkëpunon me një mori institucionesh, duke filluar që nga institucioni kryesor që ne kemi marrëdhënie pothuajse të përditshme, është Bashkia e Pogradecit, në të cilën deri tani është një bashkëpunim i frytshëm, le të themi, sepse përgjigjet nga ana e njëri tjetrit të paktën nga institucionet kanë në kohë rekord të themi, ose në mënyrë të shpejt për të mos blokuar asë njëri tjetrin, e jemi munduar që të përgjigjemi sa më shpejtit e mundur. Ka pasur një, si të themi, jo se është ndryshim në ligjë, ka dalë një vëkëmen në cilën është gjitha shërbime ndaj institucioneve nga ana jonë, bëheshin në përmjet, ose do të bëhen në përmjet një tarife të caktuar. Dhe këto, paka shumë kanë zbehur dhe diku dhe në qik organizimin e pjesës e punës, por tani është vë në punë dhe vazhdojnë pjesë e procedurave, pagesave cilat bëhen nga institucionet për kase. Të gjitha institucionet duhet të aplikojnë në përmjet i LBN për të kërkuar informacionit dhe institucionit tonë, priashtohen për të paguar para prakisht gjukatat, institucionet lisbatuse dhe disa institucionet e tjera, por duhet të paguar në muajin pasar. Ne ja japim shërbimin për këtë muaj, por deri në datën 15 të muajit tjetër, institucioni për katë cili ka marrë shërbimin duhet të bëjë pagesën që të vazhdojë të marrë shërbimin tek ne. Kjo është një diçka që është rregulluar tashmë, ka pasur çik problematike në fillim, por është shumë okay. Institucionet e tjera në cilën ne bashkëpunojmë është operatori i sistemit të transmetimit, është bordi i kullimit që ndodhet pranë bashkisë, dhe çdo agjencia e trajtimit të pronave për pjesën e ndërtimeve para në thënieshit, por dhe institucionet tjera e cilat dalin gjatë rrugës në për çdo lloj problematike që lindë. Kuptoj. Nga ana tjetër ka edhe bashkëpunim me notarët, kemi diskutuar pak këtë pjesë para praktikës. Kjo është në bazë të marrëveshjeve që është bërë drejtoria e përgjithshme me dhomën kombëtare të notarëve dhe vazhdon për bashkëpunim, madje në dinin tonë ka trajnime të erëpasëshme midis tyre për të vazhduar dhe për të marrë shërbimet për njëri tjetrin. Kam një pyetje tjetër përsëri nga një qytetar për sa i përket legalizimeve që jemi sipër rrugës si në fshatin Ura e Çervenakës, jemi 8 metra larg rrugës. Ka ndonjë zgjidhje thotë?
Un pak a shumë edhe këtë e thash, nëse është vetëm thjesht problematik rruga, rruga nacionale, në rastin konkret besoj, nuk është, nuk do jetë, nuk do përbëjmë një problem si nga kushtet disfavorizuese të qytetarit. Nëse në ky ligj në cilin ka hyrë fuqinë në 1 janar 2021, e favorizon qytetarin që të pajiset me lejë legalizimi, nëse është i vetëmi problematik kjo që po thotë. Një qytetari tjetër thotë, përshëndetje nga një fshat i Mokrës, kemi 2 palë së shtëpi në fshat. Po kur janë bërë regjistrimet, një palë janë hedhur shtëpi dhe një palë janë lënë tokë arë. Si veprohet në këtë rast? Domethënë ka një mundësi, domethënë është një gabim thotë. Shpinja na për njëra tjetër se është një gabim në regjistrim. Më thënë është regjistruar një banesë dhe një banesë nuk është regjistruar. Nuk është regjistruar, është në truap. Ky ndërtim është para apo pas 91-shit? Për këtë nuk më jep. Se duhet të ketë një specifik, nëse është një ndërtim para 91-shit, në bazë të 827-s të VKM-s 827, qytetari ka drejt të vijë të aplikojë për të regjistruar ndërtim, nëse s'ka pasur mundësi deri dje për të vazhduar me pajisje me certifikatë pronësie. Edhe dikush tjetër, por për çështjen e radhës përsëri e kemi sqaruar, por më duhet ta përmend, kam 15 vjet që kam futur dokumenta për legalizim dhe jam pronari tokës. Nuk kam asnjë problem me asnjëri, gjithmonë më thonë se nuk ka ardhur radha. Bëhet fjalë për në Vërdov. Çfarë përgjigje më jepni? Në Vërdov ne kemi qenë para disa muajsh, më them para 6 ose 8 muajsh, më thonë se para diku te 8 muaj dhe kemi punuar në të gjithë Buçimasin, në të gjithë instancat administrative Buçimas, normalisht edhe në Vërdov. Nuk e dim cila ka qenë problematika që zotëris nuk i është dhënë shërbimi ose të paktën nuk është pajisur me lejë legalizimi. Ndoshta mund të ketë një nga kushtet cila nuk e plotëson dhe normalisht që s'mund të marrë dot një lejë legalizimi. Por nëse ashtu, gjithashtu edhe ky qytetar mund të vijë nesër ose në ditën e vazhdim, çdo kohë të marrë një përgjigje nga ana jonë. Mirëmbrëma, i kam bërë dhe ribërë 2 herë letrat për legalizim dhe për së dyti, pyetëm zyrën katastrale në Korçë, thanë, dolën, janë në Pogradec, pyetëm aty, thotë, por nuk ka. Si do bëjmë dhe si do t'i rifusim për sëri? Kartat e legalizimit, sepse shpia ndodhet në lagje nr. 5 të qytetet. Në çdo qytetar në cilin kur bëm pjesën e aplikimit, plotëson në të formularin e vetë deklarimit, plotëson në 2 kopje. Një kopje me banë zyra dhe një kopje që do depozitohet në dosjen e legalizimit dhe një kopje e merë qytetari. Nëse qytetari që po komenton ose po jep, e ka kopjen e ti të aplikimit, le të paraqitet pra drejtorisë të AKS Pogradecit dhe ne të bëjmë verifikimin e duhur nëse është ose nuk është pjesë e dosjes. Zonja më thot, zonja që e diskutojmë pak më parë, para në vitin 87. Po pra, është një ndërtim i vjetër. I vjetë që duhet vit të aplikoj që të vazhdoj pjesën. Përshëndetje, jam në lagje nr. 5 të Pogradecit, mundohem të nxjerr kartat, por nuk i nxjerr dot të shtëpive dhe jam bërë që në vitin 91 dhe nuk i nxjerrim dot. Ku pengohemi dot? Më përpara ka qenë ligji 442 ose vetëmja 442, në të cilët të jepte mundësi qytetarit të vazhdonte pjesën e vetë deklarimit për ndërtime para 91-shit. Tani me ligjin e ri 8 VKM-n 827, çdo kush është nuk ka nevojë më të vitë të sjellë dokumentacionin për kaso të vetë deklaroj. Mund të bëjë aplikim direkt për të vazhduar pjesën e procedurave. Por kjo për mos pasur vonesa të ndërsjellta ndaj njëri tjetrit, ne kemi menduar që të vazhdojmë të punojmë, siç po punojmë me legalizimet, punojmë edhe me zona katastrale. Të punojmë zona katastrale për të mos patur që thash, pjesën e vonesave të njëjtë tjetër. Dhe kështu i vjen rralla çdo kujt, sepse nëse do vazhdojmë një në Buçimas, një në Pogradec, një në Çorav, ose dhe në përmjet Mokrës, ne do bllokojmë njëri tjetrin dhe nuk do zgjidhim dot asgjë. Do hapim zonën në cilën do punojmë dhe normalisht do vazhdojmë gjitha ndërtimet që janë para 91-shit për të proceduar dhe për të marrë një zgjidhje dhe për të marrë një certifikat pronësie për të pajisur me dokument pronësie. Ka qytetarë tjerë të cilët edhe akuzojnë, thotë përshëndetje, pyetin Zhulienin, thotë për ligjin famkeq 7501, pse nuk kërkojnë anullimin e tij sa më shpejt? Është anulluar ligji. Është anulluar. Po, nëse shikohet në pikën e fundit ose në dispozitivat e fundit të ligjit 22020, po thuhet që 7501 dhe thotë pra ata që kanë shkelur ligjin, pse ka dallime partiake në regjistrim dhe pse nuk po i ligjërojnë të gjithat që kanë depozituar dokumentacionet, pra për gjitha... Për legalizime. Legalizime. Thot që ka dadhime partijake. Dadhime partijake, nëse ti e kap me zonë, nuk e di se ku mund të ketë, sepse në di që në lagje, në çdo lagje ka
të gjitha partive politike, nuk, nëse do ishte specifikuar që do bësh një vetëm një numër caktuar në qytet, njëkohësisht në buzëqime, njëkohësisht në qërav, atë është mund të të ekzistonte si mundësi ose si pretendim nga anë qytetarit. Po kur ne i marrim një zonë dhe fillojmë nga fillimi në fund, qoftë çdo lloj partie politike, ne nuk e vëmë re fare, duke sepse marrim me radhë shtëpit, nuk e dim se cilët janë me partit për kacë. Nuk e di prap një qytetar më thot për një tokar në fshatin më mëlisht, por shtrugës nacionale, ka një, në një zonë ku ka dhe shtëpi të tjera. Mund të ndërtojmë një shtëpi sot? Atë duhet shikuar te plani rregullues. Plani rregullues e përcakton që lejohet ndërtimi ose nuk lejohet ndërtimi. Nuk është hipoteka që jep të dhëna që lejohet apo nuk lejohet ndërtimi në këto zonë. E kuptoj, për këto çështje në fakt ka shumë pyetje ditën e sotme. Është një gangren që nga ndrimi i sistemeve. Unë do të mundohem që kupasi të përfundojmë emisionin, normalisht të kthej përgjigjet e secilit që ka dëshirë të më kontaktojë, le të shkruaj ose të kthej përgjigjen nëpërmjet Facebookut. Madje zyra e AŠK-s apo i zyra i regjistrimit është bërë nga ata me abonent të caktuar që ka njerëz që për 15 vjet janë të abonuar aty. Paka shumë disa probleme që nuk zgjidhen dhe nuk marrin zgjidhje, ne nuk mund të bëjmë diçka përderisa nuk ka një ligj që e lejon për ta marrë një zgjidhje. Por këta për persona normalisht do vazhdojnë të vinë, do vazhdojnë janë aty, nuk është ndonjë ne i munduar të paktën unë dhe drejtori si radhë në institucion, në atë institucion, e munduar që të jemi përballë qytetarëve në çdo moment. Jemi nga ata që dalim dhe në sportel për të sqaruar qytetarin për të marrë një zgjidhje. Kështu që nuk besoj se ka pasur ndonjë mangësi dhënie përgjigje në paktën në këto muaj ose në këto një vit. E kuptoj. Nga ana tjetër, unë doja të falenderoj që ishe sot. Në fakt është një zyrë, por edhe një pyetje të fundit. Tani pyetjet vijnë direkt në s'ka bën. Ndosht që në periudha të ndryshme afër zgjedhjeve bëhet një procedurë e madhe e dhënies së legalizimeve. A përdoret kjo pjesë si një privilegj politik apo të paktën me ligjin e ri për të ose të paktën urdhrin mos gaboj të KQZ-s që kanë nxjerrë për pjesën e publikimeve politike ose shpërndarjes, një nga ato është edhe ndalimi i shpërndarjes së lejes së legalizimit, nëse jeni në ndjenjë. Po. Dhe ne normalisht jemi në zbatim për sa edhe nuk shpërndajmë as lejen e legalizimit në mënyrë publike. Gjithë qytetarët që do vinë të marrin lejen e legalizimit të mëparshëm, sepse nga janari edhe këtej nuk do ketë më leje legalizimi, janë lutur të vinë pranë zyrave tona dhe të marrin në mënyrë personale secilin që e ka. E është emetuar leja. Edhe një pyetje tjetër që është shumë interesante dhe përgjithësuese në rastin konkret, nëse trualli që keni ndërtuar e fiton një shpronari, ndërkohë që është nuk është legalizuar ndërtesa, çfarë ndodh me lutje? Nëse është në proces legalizimi ose jo, se çfarë? Dhe një herë thot, nëse trualli që dhe kuptova, trualli ka fituar ish pronari, por se ndërtesa nuk është regjistruar. Si... Jo, nuk është legalizuar. Është legalizuar, por nuk është legalizuar ndërtesa. Nëse nuk është legalizuar ndërtesa, procedura për legalizimin do vazhdoj po njësoj sikur të ishte dhe pronë shtet. Dhe pronë shtet. Dhe në momentin që i emetohet leja e legalizimit, ai ka drejt të bëhet në bazë të VKM-s për të bërë shpronësimin e qytetarit i cili ka përfituar dhe për të vazhduar për ta paguar nga anë qytetari dhe nga shteti të paguaj pronarin që është kthyer prona. E kuptoj. Unë falenderoj që ishe sot në studio dhe edhe një shpjegim qytetarëve në lidhje me këtë situatë. Do doja të rinim edhe më gjatë për të folur më shumë. Ka shumë pyetje, më beso, por kaq që limiton dhe koha. Unë falenderoj sinqerisht për pjesën, për ftesën dhe për mundësinë që më dhe për të sqaruar qytetarët. Gjithashtu ne nuk është se mbaron këtu, jemi çdo ditë në shërbim të qytetarëve dhe do mirpresim çdo kënd i cili ka një problematikë për çështjen e pronave. Faleminderit. Një mesazh për ata që vinë trokasin atje? Të gjithë të cilët ndohen të më vinë çdo ditë, sot teknologjia i ka dhënë mundësinë, sidomos edhe për shkak të pjesës të pandemisë, janë të lutur të shkruajnë nëpërmjet faqes së Facebookut ose nëpërmjet aplikimeve nëpërmjet e-Albania për kërkesa informacioni për çdo gjë që aty ju nevojitet. Dhe ata do të marrin një përgjigje online dhe do të kenë më shumë mundësi për ta zgjidhur, sepse sa do të vinë çdo ditë në drejtorinë tonë, përveç se thjesht vazhdojnë e ngadalësojnë pjesën e punës se sa ta shtynë. Kështu që qytetarët, nëse kanë problematika, kanë të drejtën të aplikojnë, të sidomos dhe për ndonjë problematik të tipit, çfarë do lloj tipi, janë të lutur të kontaktojnë si me mua, si nëpërmjet Shqipëria që duam.al, një portal unik,
Por ne i marim me seriozitet çdo ankesë të çdo qytetari i cili ka aplikuar ose ka ankuar për X problematik dhe për çdo lloj gjë tjetër. Si fillim do të kërkoj edhe një herë ndjesë që jam ndëtuar me Julien, por paka shumë nuk ka problem, ka shumë mënyra se si e përgjigje situatave ndonjëherë të bën më nuk ka gjë. Më të afërt. Atëre të falenderoj. Falenderoj. Dërguar miq, ky ishte emisioni 60 minuta edhe për këtë ditë. Diskutuam gjëra për pjesën e legalizimeve, pjesën e zyrës katastrale në qytetin e Bogradecit dhe shqetësimet e vonësisë. Nuk ishin të pakta mesazhet dhe interesimi publikut dhe audiencat ditën e sotme. Kjo bën shkak edhe për një gangrenë shumë vjeçare që ndodh në këtë zyrë, por siç duket, tashmë me ligjet e reja dhe qytetarët e kanë më të thjeshtë për të marrë shërbime. Faleminderit që na ndoqët.